Kryetari i partisë Alianca e Maqedonasve për Integrim Europian, Vasil Sterjovski, në një deklaratë përshtyp, ka ngritur shqetësimin e rritjes së çmimit të druve të zjarrit për banorët e zonës së Prespës. Sipas Sterjovskit, këtë vit Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka rritur tarifat fikse për familjet që përfitojnë dru nga parku kombëtar i Prespës, duke e 10 fishuar tarifën fikse. Çmim ky që sipas tij është i papërballueshëm nga banorët, në veçanti nga familjet në nevojë. Ndaj edhe për këtë Sterjovski i ka bërë thirrje bashkisë Pustecit, si dhe projekti të rezervatin ndërkufitari i biosferës Presp, të vinë në ndim banorve të kësaj zone, të cilët historikisht drut e zjarit i kanë siguruar në këtë park me një tarif fikse që nuk shkonte më shumë se 500 lek për familje. Këtë vit, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka rritur tarifën fikse për 500 lek për familje dhe për përgatitjen e druve të zjarit, duke e 10 fishuar këtë tarif në 500 lek për metër kub, dhe duke llogaritur dhe çmimin e prerjes dhe transportin e tyre, 1 metër kub në zonën e Prespës arrin deri në 3000 lek. Banorët e zonës së Prespës drutë zjarrit i përdorin jo vetëm për ngroje gjatë sezonit të dimrit, por edhe për të gatuar gjatë gjithë vitit, pasi ende nuk është zgjidhur problemi me ndërprerjen e energjisë elektrike për shkak të rrjetit të amortizuar. Shqetësim çmimi i lartë përbën më shumë për pensionistët, por edhe personat që trajtojnë mendime ekonomike, të ardhurat e të cilave janë të pamjaftueshme për të përballuar blerjen e druve të zjarrit për ngroje. Nisur nga situata e rëndë ekonomike me të cilën përballen banorët e bashkisë Pustec, ku shkalla e papunësisë për bashkinë paraqitet më e lartë se mesatarja e papunësisë për vendin ton, kërkojmë nga ana e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit të ulin tarifat për mbledhjen e druve për banorët e parkut kombëtar të Prespës. Gjithashtu kërkojmë nga bashkia Pustec, si dhe nga projekti rezervati ndërkufitar i biosferës Presp, të vinë në ndihmë familjeve që janë në nevojë, personat e paaft dhe të moshuarit, duke ndihmuar në prerjen dhe transportin e lëndave drusore për ngrohje.